Serioze. I sekund. Foto. Foto, plako. Oh. Shkruaj këtë numër 06 600 600 pret. Qa erë, ja kam shi botën. Pret ma maj prep numrin, e 069 600 Ma e edhe herë. 600 sa ishte në fund? 600 300. Jo 3000. Po. Qa erë më vdek familja fërnet. Hapë më qisha motrën! He karë, se disha për bukë. Ali, ma Mirëmbrëma, përshëndetje, si jeni? Mirë, si kalon. Shyqyr se hapa plak të rëpë të motat sharrova për bukë. Po, më fëj. A më gjon? E, e, o vlla, Alo, a më dëgjon? Alo. Po, të të një jam rëpë. Alo. A më një mërë. Era pot. Ka e të më një, o plak. Po, fëj, fëj. O vlla, që vjen je me pizzat? Era këtu të gjykata. Ke gjykata, a? E, rëp, desha një dy pizza në në moda ke ky hoteli këtu, si quhet ky hoteli, Gazhela, se si e ka që ky, po që ky hotel ka e ka emrin? Nuk e di emrin e hotelit, rëp, desha dy pizza. Po ku ti di, o, po s'më the ku je. Po rëp se di në mos jam fut në dhomë, jam mbyll në dhomë, nuk e di emrin e hotelit. Hapë në darë. Po, valla, nuk është e shpjegueshme kjo aty. A vllai, Nuk është e shpjegueshme them për mua, se ta kuptoj ku je. Po se di si thot i ven, është i karburant në në motër, edhe është i hoteli rëp, në në motër, se di si e ka emrin. Ku je nga Voga je ti? A? Nga Voga? Jo mërë vlla, jam ke nga spitalla. Era qek. Ha, ja. Ja kam marrë të shtëpisë ato anë ku kjo vajza ndek familjes aty hangër bukë, ja kam fut në portë, ja kam marrë mend. Narkos. Si të bëjmë të keqe? Rëp të shtëpisë nuk e di në më po të dek për picë jam. Marova. Shive venin edhe më thuj. Po nuk e di vdek familja më për që emri ka, për kokë familjes, për kokë se gosës tu se e du fort. Rëp shtëpije. Se ti që të them, e shpi. Në në modë marova o shoku, rëp të shtëpisë kam energji ma hiq. Hajde se të shkruaj në Instagram. A di kush jam unë o vlla, a mjef mu? Nuk njoh më të keqen, po unë po them. A mjef apo s'mjef? Jo, nuk njoh jo. Po në në modë je të fol me njëri më të famshëm në gjithë republikat e botës. Po mirë më të keqen tani unë se di. Kthjello ja, ku e ke ngju këtë zonë në vend? Ma sill lokacionin. Po se dim vdekt, familja nuk di me qu lokacion nënë me motër gjallë në botë. Me ma dhonë tanë botën. Është spital me hotel, po nuk e di vjenin. Rëp të mu. Na fol më këtë shtu. Me e pat gocën. Alo, A vlla, qa bone? si kalova? Mirë, si kalove. E, o vlla, jam i vend që të më nënë me motër në spital. Është një hotel me i karburant. Nuk e di rëp shpije qa veni jam fiks. Se që jemi ka. Po fire, ti e? Po vlla. Po Xhemol, Po unë jam vetë, dora vetë. ti dora vetë, i ke Kajana ti e? Ha? Ke Kajana, çfarë zona jo, Kajana? Vdek familja nuk e di si e ka emrin. Kjo vni ku ka pra, ku? Tu mërë për në spital, ku kalon rajonin, spitalin, është një karburant. A ke WhatsApp tu e Xhemol, i ky numri? Ja, është i dashur të merr shtëpi, nuk du ma shpërnda numrin. Ka WhatsApp kjo, po se di që numri ka të WhatsApp, a ke WhatsApp të ky numri? Ha me se nuk e luajnë me, se e ndrojmë, blejmë tjetër e çap dy vetën. Po ai po s'ka që më të vramë. Po jo, e kam gotë serioze. He, po me bjelja dy pizza bëj si doje kari, ty vetëm si bë me mish derri. Do me ujnë. E kjo do me udhnin kjo? Unë është që hoteli e ti spital o Xhemol. Po pra është një hotel këtu me rëp shtëpi, nuk e di si e ka vdek familja burr. Është hotel edhe karburant. Po pra ke Kajana, dim dritare i është. Qa thonë që ke Prenoka, Prenoka thonë, Prenoca, qa thonë këto? Ke Prenoca. E. Se janë 11.000 veta më rëpë shpi, qa pizzerie ke ti bëjmë reklam? Ke Il Maestro jam unë vëllai. Ku? Ke Il Maestro, Muzumi. Ke Il Maestro, ke Muzumi, çuna, bleni si keni më rëpë shpi, shkon në emër tim i keni falas. E, Po. që deshe me thonë, ke Muzumi në Durrës, se mos shkoni në Muzum në Tiranë. Të shi do me bo porositje zemra apo e të të bo video në TikTok. s'po të Me rëp shtëpi, jam të bë porosi me rëp shtëpi, e bie dy pizza këtu dhe një Coca-Cola i bidon ujë për këtë shoqen. Amxhon, Po. mi bë bëj bëje një me kërpulla, e me çfarë tjetër? Ulli, edhe me proshut. A ngjove porosi. Kurse ti me bëje si do e kaj vetëm me mish derri mos e bë. Nuk të do me mish dere. Jo, me mish derri jo se as jam musliman. Ku po me mish deri No, pizza? okej, në rregull. Trujt zoti, shumë faleminderit. Edhe më thuj këtu mu blali i ke lekët direkt cash. Okej, në rregull. Trujt zoti madh, respekt, ta priv zoti.